Në? Krahas Hegelit. Po? Kur i kthejemi Real Futbolit. A, Real Futbolit. Me këje. Me kojom. Sinqerisht, në... A je me neja me ata? U jom vazhdimisht me ne, por... Në kur është kampionati botënor, zakonisht unë jam me Brazilin, sepse më pëlqen. Po, më pëlqen stili i lojës së tyre. Ndërkësh në evropian, jam fan si aty ku ka më shumë shqiptarë këtu, se nuk jam fan specifik i një kontari. Fan si Maqedonisë. E tash nuk e di a kanë Maqedoni apo Zvicër më shumë. Maqedoni ka më shumë. Nëse kanë Maqedoni më shumë, jam për Maqedoninë e Veriut. Del ku del. Edhe kemi më afër. Ma ka marrë mendja që vjen kjo ditë, ha? Okej. Prishtinë vitet. Mirë.